Policia turke tha të martën se ka arrestuar 4 persona lidhur me postimet provokuese në rrjetet sociale pas tërmetit të fuqishëm prej 7.8 ballësh që goditi juglindjen e Turqisë. Tërmeti goditi Turqinë dhe Sirinë orët e para të mëngjesit të së hënës, duke vrarë mbi 5.000 persona në këto dy vende dhe duke plagosur mijëra të tjerë. Për shkak të tërmetit të fuqishëm që u pasua me dridhje të tjera të fuqishme të tokës, shumë persona kanë mbetur pa një strehim mbi krye dhe në temperatura të ulta. 4 persona u arrestuan pasi zyrtarët e policisë zbuluan llogarinë në rrjetet sociale që kishin shpërndarë postime provokuese që kishin qëllim të nxisnin frikë dhe panik, tha policia në një deklaratë përshtyp. Zyrtarët e rendit në Turqi shtuan se kanë nisur një hetim të gjerë lidhur me llogaritë në rrjetet sociale, por nuk treguan se çfarë përmbajtje kishin këto postime. Rrjetet sociale në Turqi janë mbushur me postime të njerëzve që ankohen se ka mungesë të përpjekjeve për kërkim shpëtim në zonat e tyre, veçanërisht në qytetin Hatay. Ndërko policia ka reaguar ndaj këtyre pretendimeve. Adresa dhe informacionet e tjera për qytetarët që ka nevoj për ndim, regjistrohen me njëherë dhe bëhet koordinimi pa humbur kohë, thot policia turke. Autoritetet turke në fakt vitet e fundit kanë vendosur në kontrol të rrept postimet në rrjetet sociale, veçanërisht ato që i konsiderojnë si mbështetje për terrorin, por ky qëndrim i tyre ka ndezur dhe akuzat se liria e shprejes në vend është kufizuar.